Në javën e shëndetësis, sot nga mantelbar dhe të bësh palosja obeliskut për nder të mjekve heronjë që humbën jetën. Humanizmi tyre dhe rëndësia doktorve sot u theksua nga të gjithë ata që morën fjale në këtë ceremoni. Kryetari Ferizajta Gemaliu shprej mirënjohës karshi punës që kanë bërë dhe që bëjnë ende mjekët e të gjitha reparteve. Shpalosja e memorialit në nderim të doktorve mantelbarve në një dit poshtu veçant, në një vit poshtu veçant, pra në 150 vjetorin e shtetit të Ferizaj. Por kjo dit në ratë e parë nuk është dit e nderimit dhe respektit vetëm për ata që kanë rënë, respektivisht nuk janë në mesin tonë, por është dit për të dhënë gjithë respektin dhe gjithë nderimin dhe gjithë falenderimin e vërsimin më të lartë për gjithë mantelbardët në çdo periudhë, jo vetëm të fundit dhe jo vetëm të gjallëve, por në gjithë këtë 150 vjetor, sepse pashmangshmërisht në çdo etapë mantelbardët kanë qenë në krye të detyrës. Mantelbardët kanë qenë të parët ata që kanë sakrifikuar, edhe unë sot me përulje edhe një herë ju them gjithë juve të gjallave, faleminderit që keni bërë këtë shërbim jetësor, por edhe gjithë respektin për ata që nuk janë në mesin tonë, nderimin më të thellë në emrat e të gjithë shtetarëve. Drejtori i shëndetësisë Kemal Emini tregoi për qëllimin e të gjitha aktivitetet që po realizohen këtë ditë. Jemi në vigjilje 150 vjetore qytetit tonë dhe 24 vjetore qëllimit qytetit. Nesër e kemi ditën jubilare të shëndetësisë. Neve si drejtori e shëndetësisë në nënpratëmorë të kryetarit Aliu kemi parafon një varg aktivitetës, siç është edhe aktiviteti i ditës së sotme, shpalosja e muralit kushtuar gjithë kolegëve tonë që kanë bërë më të mirë të punshme për shëndetësinë e Ferizajës së Qysh, para luftës, gjatë luftës, po edhe ndaj edhe kohët fundit që ke patëm COVID-19. Veprimtarinë e mjekve ngritën lart edhe drejtoresha që KMF-s Nadire Ymiri dhe drejtori i spitalit Slajden Salahu. Kam vlerën dhe kënaqësinë që në këto momente jam këtu me ju për të përkullur në nderim të sakrificës dhe kontributit të çmuar të profesionistëve shëndetësor ndër dekada, dhe të gjithë atyre punëtorve shëndetësor që humbën jetën duke shërbyer në të mirë të mirëqenies së popullit. Në situatat më kritike të historisë sonë, mantelbardhët përveç që kanë qenë edhe vetë pjesë e sakrificës popullore për lirinë e vendit, ndër vite ishin në ballë të përkujdesjes ndaj të lënduarve dhe të plagosurve, ndaj nxënësve gjatë helmimeve, në mjekimin e të plagosurve gjatë luftës, por edhe në shërimin e pacientëve të sëmur nga pandemia me COVID-19. Sot jemi të vuar që të shpalosim obeliksin në kujtim për nderim dhe respekt të veçantë për ata që nuk janë në mesin tonë, është fjala për punëtorët shëndetësor. Kjo është një punë më e vogla që ne mund të bëjmë të gjallë për ata që janë. Vepra dhe puna e tyre, në për etapat të ndryshme të shoqërisë tonë, në për etapat të ndryshme të historisë tonë, na ka prodhuar sot ku jemi.